Deputeti Lëvizje Socialiste për Integrim Gjovalin Kadeli shprehet kundër vendimit të qeverisë për ndalimin dhe kufizimin e lëvizjeve të automjeteve 8+1. I ftuar në intervistën e mbrëmjes përballë gazetares Klara Dervishi, Kadeli shprehet se ky vendim është i nxituar dhe jo i konsultuar me grupet e interesit, duke rënduar drejt për së drejti në xhepat e drejtuesve të automjeteve. Ky është një problem shumë i prerë që ka të bëjë me një shtres, me shtres të shoqërisë e cila më shumë mundë djersi ka hyrë këtij biznesi. Biznesi i cili ka qenë i garantuar nga shteti dhe duhet të jetë i garantuar nga shteti. Një shofer furgoni, një pronar furgoni, i cili ka bler një furgon me kredi, ka marrë parat hua këtu apo atje ku ka mundur pranar për të varfën këtyre, ka bler një furgon për ta kthyer në mjet jetese për familjen. I garantuar nga ligjet e qeverisë shqiptare, që nësi ka e cilës qeveri që do të punonte në bazë të ligjit në fuqi. Pra, ka marrë një licencë pranë institucionit për shtetit vendor, ose ati qëndror aty ku e ka përcaktuar ligji, që do të thotë në mënyrë se licencë ka një kontrat me qeverinë. Kontrata e cila mund t'i mbaroj dhe duhet t'i mbaroj në fund të vitit kalendarik. I pyetur se si mund të jepet një zgjidhje e këtij problemi që prej ditësh po përshkallëzohet edhe më shumë, deputeti Gjovalin Kadeli u kërkon grupeve parlamentare për të thirrur ministrat përgjegjës në mënyrë që të paraqesin projekt ligje për këtë situatë dhe të tjera probleme të ngjashme. Sipas Kadelit, çdo zë opozitar, qoftë edhe nga radhët e mazhorancës, nuk çon në zgjidhje të këtij ngërçi. Brenda grupeve parlamentare duhet të ngrihet zëri në forma të ndryshme të pranuara brenda rregullore së grupit parlamentar në mënyrë që ministri dhe ministrat përkatës të subjektit politike të paraqesin projekt vendime për ligjin në kuvend apo kudo në qeveri në mënyrë që këta të jenë në raport me kërkesat dhe domosdoshmërinë e kohës. Në të kundërt, unë mendoj se zërat e shputur që janë që bin ndesh nuk sjellin ndonjë rezultat të madh. Kadeli u ndal edhe tek zgjidhja e problemit të medikamenteve në spitalin e Lezhës, duke sqaruar edhe pozicionin e ministrit të shëndetësisë në furnizimin e spitalit me Barna.